Aka mund si të të hoxha me më të regutët se unë i fali se të 5 kur namaz regullisht. Mirë po të shumë të në rasteve i fali vetë të farzit të të si që në në të këtu punë. Ki vlaj ndërruar, alhamdulillah që i fali 5 kur të namazit edhe lusë Allahun Azogjel që ta përforcon një badet pra në farzin e Allahun Subhanu wa Ta'ala. Por tjetra e cila është një defekt i ti cili nuk i falen sunetet. Pse? Mas të bëhet kjo shprehi vazhdimisht mas të falen sunetet. Pse? Se nuk jemi ne pjative aq për pikë që prejmë fëmirie kemi falë namazin e deri sa të deshme nuk në ka hikas një namaz. E qka po të thot për nga mbira i sa të son, nga mëshira Allahu të zogjel ditën e gjykimit, a i cili i ka falë namazet farzët, po i ka hikë dhe një namaz, ka dhe një zbrastin namaz, Allahu subhanu të nga mëshira e ti do t'i zavenson në filet, sunetet qka i ka falën, do t'i zavenson farzët për t'ja plëcu dhe të thot e namazin. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai që i fal 12 rekat gjatë ditës, a 2 sabah, 4 para drekës, 2 mas drekës, 2 mas akşamit, 2 mas yatsie, Allahu do t'ia ndërton nga një shtëpi, nga një pallat në xhenet. Për çdo ditë që si fal 12 rekat, e hum nga një pallat. Në këtë dynjë njëri sa duhet më ulodhën me ndërtu një shtëpi të rëndomt. E para mendoje ti vetëm me 12 rekat gjatë ditës ndërtohet një shtëpi në xhenet. Edhe nuk krahasohet ai shtëpi e xhenetit me shtëpinë e dynjës. Mendoj që duhet me qenë më i kujdesshëm çështjen e namazit dhe e suneteve, pse se thot pejgamberi alayhisalatu wassalam se Allahu azza wa jall ka thonë nuk ndalet robi im duke më u afruar me vepra që ajo kumbo farzun atij. Pastaj nuk ndalet robi im duke bërë vullnetar në file derisa ta duan ata. Nëse ti don që ti jesh për tyre që don Allahu subhanahu wa taala, dije se Allahu i don ata që i falin në file. Ata që i falin sunete. E thot Allahu subhanu tala, kure don një person, e thirë Gjibrili, dhe thot Gjibrili në i duket person. Duhe edhe tjetë të Gjibrili. Pas të Gjibrili ju tregon me lekve tjerë, banuze qire, thot, o ju me lek, zotë ju përdojnë, unë e du dujnë i dojnë, edhe ata e dojnë. Pas taj thot, jo ba al-kabullu fil ardë, pas taj i vjen pranimi atin to, këtë njerëzit e dojnë, pse? Se i ka litë lidet më Allah në zonë që. Vetëm kjo të mjafton si stimulim që mështë të lësh asë një herë sunetit, që të bëhësh për tyru që të donë Allahu subhanu tala dhe të dalun nga krijesat e ti, e atë që e donë Allahu azhajal, e dënon dhe njëherë. Se dëna, e shpërblej vetëm se shpërlimit jo gjëneti.